më natëm fale kesh. Ani doja pisjesëm apo keshëm taj? Qysh dush, polëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri që shpo kalen? Ves për prej, ke qëto, ves për fulli me po keshëm. Hel dhe mu shtita. Një laq i ri që ka dal fale kesha, keni që ati laq? Po, të premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, fale kesh në DTV dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, fale kesh. Mirë mbrëma prej emisionit radhës fale kesh. Që kjo fale kesh, ka në erë po folim, ka në erë po keshim, po më varet për disponimit që shpëjemi edhe prej gjonave që po në rrethojnë në jashtë, po në përcjellin edhe mrena në emision. Në emisionin e radhës sonte i kom zgjedhur dy miq të mi, dy njerëz të suksesshëm të muzikës, dy kolegë të mi të respektuar, a pshet që shpjeloj vdaj. Mirë mbrëma, mirë se ka ardhur Leta edhe Shalioni. Mirë mbrëma, mirë se u gjetëm. Faleminderit. Mirë se u gjetëm, falenderoj shumë për ftesën që na ke bë. Mu së bashku me Shalionin. Respekti është i madh ndaj teje dhe për këtë arsye jemi sonte këtu. Faleminderit shumë Leta. Po ne edhe on gjithmonë i thrasë edhe mesht edhe njerës që i respektaj dhe i dukëm që jep mi pasë dhe këto. Kisha desh me përshëndet që qësh apove të rjerë bona me. Të atë dreqë. Mi përshëndet orkestrin që përna për cilë emisionin fale kesh, dhe djemë shumë cakt, djemë zëtni, djemë pëntur. Pasha, veç ka pak, a? Edhe njerë mirë se këni ardhë, Shalion, një pytje letë. Jo, vëlla pjepje për parësi letës. A të lojnë a këto më fulj? Mas pori, a se gjëna? Po mërë, s'prish punë hetë. A dim pëse, se më ka thonë litë fulli hetë, a marë shumë. Ani, okej. S'prish punë hetë, ku të gjejsh vetë? Po, e prej ka jam një Shalion të? Shalion, shale akëm bi emrin, Shalion jam e fis. Po? Edhe u përshtatë dhe e kanë pëllqy që shtë njerëzit edhe e këmë lanë. A të nëgjojnë për shemë olësi mentarë, kështë në opinion? Jo, veç rrethi familjarë. Mentar sholat, këshim përzima ato të tretë të kësë. Ose me mentar kur të ishi lashtë. A, pëse se ke bunë a jemën për shemë olësi këta kolegët e tu, kësi anglisht, për me konë ma enë? Jo, së këmë dashë, gjithmonë këmë dashë me konë shqip dishka e mira, bëden. E këmë pas i shkurtes toli ma herët, se jemën i në shkurtes edhe si toli më njojnë për jemën i të mentor. A më Shalion, e këmë dzirë për mbi jemën i të shala me fis Shalion. Leta tash, unë e zdi mi thonë dryshe, ves Leta. Se fillareta gatë, tash Leta i kam jetë, po unë e zdi që shme thonë vetit. Unë e Shqipëre këtë thënë Shqipe. Menojnë se qik jam. Jo për një me. Leta. Po. E dim karrierën tonë dhe për shemëllë dhe punën edhe... Kretë kjo punë, ku i këshem ju falendru mas shumë të jetë për këtë punë? Mas shumë të kuptohet zotit ati i kur shumë falë, se kemi... Po, pa tjetër. E kam dhurat, po mës me pas shkruja ati e naltë, ndoshta unë nuk isha sot kjo ku jam. E falemdroj shumë susin tim, të ndjerë, Brahim Gashin, aje ka zbulu mas pari talentin tim, po... Si thëmi, gjithmon e kam dasht muziken edhe vazhdoj me dasht edhe jam sot ku jam këtu. Me punë edhe me vullnet edhe me... Me gjithë shka. E qështë ja pa të njës leti si thëmi, knajshë kështu ka shpija, ka shkajshë, ka shkajshë të dojtë knajshë, delshë në dika, petë knajshë. Na jemi koni... A e konë qa si thëmi e po menaj? Ne familje jemi ko shumë e madhe edhe kum pas qika, tezës, halla, krejtë kështu. Gjithmoni, ku më thonë atyve ju dil një ullëni, unë në pëdalë me kënu. Edhe, ndoshta për parat kujtojnë studiët ose kastefona, se i kemi thonë në atë ko, e merë shakablën, edhe bëjshë asë i mikrofon, edhe kënojshë për parat tyve, edhe kështu që aja dëshira dhe vullneti madho konë gjithmonë me konë këtu ku jam. Po si thmi leta që shukonë, a o konë thmi ma jurët, a e konë pak ma gjallë, që thëjmë na ma lasdru me pak ma... E lasdrume nuk jem ka shumë, jem ka shumë thmi i urtë, edhe së dhe kësaj dite jam prapa shto. Njerëzit që më kanë bo pa drejtë, do njëherë edhe thmi kur jem ka, kur si kum harru, i kum falë, po mi harru si kum harru. Si thmi, muj me kujtu diçka, po jo në kështu lasdrim lakë, ose
Qa po thuti me kona ashtë? Atë ka një kësjanin ajer, për shamull, si e vogël, kër e konë? Më kanë ndjek, po si më tutë. Ka në ki fobi ma shumë, qanin a gjorpnin? Minin. Minin? Qysh më të më këni herë, më tutë për minin? A i mini vogël? Shu është i vogël, po në... Nëse menoj që dikush mundet me ma marë shpirtin, menoj që veç në qatë... Veç që të mënyrë që nuk egziston diçka tjetër që më tutë. Beson që shumë e kam fobi. Arsyja pëse e minit, ndoshta është se për para lufte, gjatë luftes, kur u këthytëm kuptohet, kur jemi konë gjithë se kush i ka ikë dikun ka shku, kur i kemi livru, si me thonë orat, ka ndollë mitë si patatet. Nuk e di sa mujnë dikush me shumë. Edhe të natën e kumpo së fobi, edhe së dhe asë e ditëm kam itë. Apo, për shemëllë njerë e kumpo një ondër, për publikën edhe për letën që së pëtot ka prejmive, e kumpo ondër atë Jakub, dhe qysh komplet nër qarshaf, edhe komplet jargoni mrena, ja steko ish mi. Po, sërëzisht, po bëtë të kesh, adin, ka livreqë, atam livreqë, në mirë. Jo, jo. A pëtën, në i farë që si onërë me poshtë? Ti s'pas ke fobi. Ja, mësëtët. E ti shalian ka në ki fobi? Së di që kam pinalësis, kom fobi ma shumë, pëse për këtyne gjallës, atë tazë për këtyne. Vëqë pinalësis, aeroplanin e kam... Si kërën e kolegi jena në da. Pasha, zotin. Me mujtë kërësu i pinto, vëqë pëtët paqare ka njerë. Leta, sahar publikan Kong, treja, në gjallë interesim, të më thonë si gjithë mund që e përket tekste, për dhe kënimit edhe... I kushtoj shumë rëndësi tekstet të cilat kanë një tem. Kong muj me publiku, thuja se gjdo muj, për nuk jam shumë e interesume, për nuk patë Konga tekst mirë, nështë ta shkon 6 muj, shkon edhe një vit edhe nuk publikoj Kong, për menoj 3, o du të me Kong, Konga e mirë, tekst i mirë, muzika e mirë, se kur ta publikoj me Kong diçka e mirë. Leta a e për cilë tregun, normal, si kur gjdo kongëtor, apo ma shumë kënën që ka të ndinë, ose që ka... Ma shumë përcaktona unë nëse qka sho edhe qka e ndjej, edhe normal bashkëpune me të këshkrusin, gjithmonë. Shaljona, ke menu që i ka me të kalu në erë muzika në profesion? Me të thonë drejtin jo. Apo më shenë më qysh për bëjtë. Me të thonë drejtin jo, se ma shumë e këmë doshtë futbolin me një kohë, se sa e këmë doshtë muzikën, a më gjithmonë i këmë qësi paralel të dyjat, si hobi i këmë pasë. Pa mu ma para ke po vetën futbol, a? Ma para, ma heret, a më jo, me tashë se kësha ndru futbolin me muzikë. Se po të futboli pagut ma shtrajt nëse i shakoni sukses shumë? Po se di jo, ma i sukses shumë jo më kalzun muzikë. Veç që ato i me miliona, po shite. Jo klikime, po kështo euro. E vërtet është, që po pagu unë tash ma mirë. Se miliona klikime ki, ti kje t'u dhe një koj ashtë? Po, në Suedi pak. Jam ledhë komplet gati një 3 vite. A, në dhe mirë, të manë. A, ti ke mujtë me jetu dhe atëja, je pëndu pëse s'ke najtë atëja? Jo, si jam pëndu, vëlla, me thonë drejten. Qashtu e ka shu i lumi Allah, më këthy këtu edhe më mirë, prej si më këthy për Suedis, ja këm njësë më mirë seriosisht me muzikë. E qka kishëm jë thonë qëtyne që pëdalin jashtë, dhe më thonë se cilin dytin e njën jashtë me dalë, vizat punës, më shku të ajtë, të doja, të migja, të ogja, të vlau, të këtë, të bajanoki. Po se cilin ashtë ta pe gjenë vetën ma mirë atje, një rogë pe ka matë mirë se këto, kurset pe ka matë mirë se këto, për që ata dhe po ikin. Edhe shumë, është e vërtit që shumë jënë të ikë. Ska më në lagje, asë fëmi i s'kanë metë, asë njerës s'ki me gënë i pini kafe. Për ti kafe më pje vetë? Po i vetë, po vetë, s'ka lezet kafe jam u pi. Se? Po pje cigaren, se ti cigaren se pi, më shumë përpina me cigaren. Cigaren se pi. Vec me armë më bërshë. Leta, atë kujtojt paracitja parë? Paracitja ime e parë, o konë vitin 1993, nuk e harroj, po menoj këtë vit, se pse erdhë arsimtari edhe murë edhe shkutëm një dosu me kënu, edhe isha komplet e pa përgadit në saj përket reportarit edhe kongve, po kalova shumë mirë edhe thamë drejten, ajo ka qenë po menoj para luftes, gjithmonë e kam fjallën, po kemi kalu atë shumë mirë, sa që pej moshës 11 vjetë, asë njëherë më nuk kemë dollë.
kur e dhe një punë është që kja. Kur e dhe një punë është që kja. Nëse Leta nuk i shkon këngëtare, qka? Në i profesion tjetër që kemenu, që kështë e thonë, mësë i shakon këngëtare, i shakon... Veç me futbol, gjithë qysh, sa i përket sportit, diçka po, po qka nuk e di, nështa... Me thonë karate nështë adhe nuk ka shku shumë, po e kam dasht atë profesion, se edhe vlau shumë mirë i modhi me sport, edhe gjithmonë edhe mu më ka angazhu në qatë profesion. Po edhe sportin, edhe kuzhinën, të dyja i du shumë. Kuzhinën e du dhe në shto, që do mos me hongër. E mi bodi kushtjate. Pregatit jo, a? Ja, po, shumë. Unë i shakon është ta kuzhinjarë, për shumë. Nësë isha shku në aktrimë dhe nësë si shakon këngëtar, ta shplës moderatorin, njoni ma kishku një koment për publikën, ma kishkru, edhe ti burë, ta napi dërë. Ta napi. Po, krejt ka pak. Për mi thonë që kërë zanoti jam, atëmi se është zanoti aktorit, prezentimi, loja jem, tha, na kemi, duhet me i falenderu, i kemi të sponsor, që na mështesin, na përkrojnë, e me bo mësë me i falenderu, ata të na lojnë. Është profilstori në rrugës për Ferizaj, është fabrike mobileve, kështu që qatë keni mobile, dishka, dishka që keni mongis ma mërmeni, apo tash, se i në rrani. Kër të në rrani, drejtoni në profilstar, pa tjetër, në rrugën për Ferizaj. Po për ne keme qëto CNC, gjithë për thamë. Në rrugovë kërë shkane, do të më shku të Boga Health, për ne me a ka shmimet mira, edhe i ka bo një restart shumët mirë, dhe vila shumët mira, perfekt e ka bo, me pamjet mirë, me shmim të arsyshëm, ju jetë veç më shku dhe më knasë. A kërë prishet Mercedes-e, do të më shku të Arditi. Pa tjetër. Mercedes-e rralë prishet. Do të më shku të Arditi, që të ofër, pa shazot e po preshke. Për dhe me. Që të ofër Kër të lëdhej shkirin të ajë, do të më shku me morë të anë një rentakar, për shumë. Edhe shkonë në Prishtinë rentakar në aeroportin Ademjashore, edhe këj ka qëmimit të mirë aport, për të merke, për i ka të arsyshme. A vëdhen, me siguri, me krejt, ajë dini shpedician është në herë të në Gjermanis, në shqiptari unë i sukses shumë atje, që bënë shpedician në mbarë Evropen, gjithë thandeji. Fanderi shumë prej sponsorve tonë, na dojmë mjë këthy amnive të thonë pra bisedes. I falemdrojmë gjithë sponsorët. Na, dojnë amë ju këthy kongës litë. Pa tjetër. Dojnë amë ju këthy me këndu are, me këndu diqka, live, gjithmonë është live të na, edhe dojmë u këthy prapë më betë. Po, pa tjetër. Thank you.
Knofsh gjithmonë oj let. Faleminderit. Amen. Knofsh gjithmonë të knofë dhe zemra. Dëmi falenderu dhe një orkesën se janë për çdo lavdat. A bëti për zote jenë për lakmi mërë këta djemë. Shkelqyshëm. A, ja, shumë të mirë, shumë. Unë e dy qysh për tutë nga bile si pjubim sysh. Letën dhe me lëm pak me pushu dhe më këthy ka shalioni. Nësë me pas lonë shalion, që shë kështë lonë arme? Po se ditë kalzova, njëherë e kom pos si toli, tol. Aha. Si shkurte sa jam një të mentor. Amo shalionë të qështë ma, ka, po, ma i rast, a? Më ka pelqy mua dhe po edhe ju ka pelqy tjerëve, krejtve. Qështë binde vetën për kur fillove projektin e por? Qështë e bona dert me veti? A po të ndeje, se njëri normal du të me kryu një besem, edhe mi thonë veti që po, në moj me po që ta. Je i gatë që unë me muzikë për 2010, 2009, 2010 të konë, kur këmë bo muzikë, po nuk i këmë publiku ato, apëten. Deri, kur ka orët koha 2019, kur e këmë bo në fund 2019, kur e këmë bo kongën dikur, kur i thash vetës, ta mon që tashur koha me publiku të qitë kongë, se keni tekst shumë i mirë, ka posë shumë senën për mbledhura në tekst. Edhe dulë kongë shumë e mirë, shumë ka hecë, jashtë zakonisht qashë mirë, që unë se këmë pritë që ato, apëten. Bërna 2-3 dite i ka bo dikun 500.000 klikime. E pse për shembull ki shumë klikime? Po i doj njerëzit temat që i trajtojone. Për një ma po, për një ma ki klikime po, shumë. E vërtet është. A mo i doj njerëzit që ato temat që i trajtojone. A ke pos vështërsi në fillim? Sociale dhe familjare. A ke pos vështërsi në fillim me studia, me nëj producent? Da, e më nësë pjau përmenim, a për të qyrë, s'ko nevoj. Po për shembull që kam premtu shumë, ja keme bu, kështu, ja, ne, ja. Si çdo artist i ri ka këtu probleme në fillim, apo den. Po unë nuk i kam pi fillimit jam me çata që ja kam nis. Nuk i kam ndrua den. Pri fillimit jam me një studio ku i bëj gjithmonë orkestrimet mi bën Vedat Lushtaku. I Skënderoj. Kush ka njoftu me atë Vedatin? Ti. Publikisht falenderoj. Edhe sot ai asaj ditë nuk e kam ndrua dhe e përshëndes shumë. Se e bën një punë të mrekullueshme. Edhe unë e përshëndes dajm Vedat, po unë njoftaj vetëm njerëz të mirë. Edi. Edhe me punëtor, edhe me profesionist. Vedati është një djalë për lakmi, edhe një punëtor shumë i madh, edhe shumë djalë i mirë, shumë i ulët, është i fjalës. A din çka ka rënë si është i fjalës? Është vërtet. Leta. Po. Apo shoh vëball? Mirë shumë. Më na kallzu diçka, emën mos hap. A jo, jam rrok në herë më në kam pe kolegeve. Jo, jo. Nima, që keni post në problem, në kong, në sen, në... Kur nuk kam pas probleme, as nuk kam probleme, e falemdroj mas pore vetë vetën, se menoj që pa, edhe me ka këngëtari mirë, du të me ka edhe njëri mirë dhe i sjellshëm. Unë këtu gjitha po menoj i kam pas edhe nuk kam hasë ndo një probleme me nëj kolegi cili që po thu te mu rok, jo në asë një mënyrë. Që koli e me ndodhe në ato? Shumë të repejën ato është kjo. Po, i më... A dhe një këmni këtu farë,
Ta na bojnë vetë, veç mesazh në Prishtinë, veç mesazh në Tiranë, veç mesazh, a bëtën që si farë... Më s'pari si akum njësë kësa e farë punë me probleme, edhe s'kom pas pëse më jutu të kërkojna. A më nëshme rejnojzit? Pse veç e bërë problema, ja? Jo, për nime? Jo, respekt për nojzin, për se cilin... Po për shemë me dollë ferë për qef? Po s'kena pëse më ngusë, bëna. Po qef për veç për qef? Po ja thirë për Tironës, thua e dhe dëmë të asit një drejkë edhe dojnë a murrej veç për qef, tana... Një drejkë ja kësha qitë i kështë me murrej dejtën të umit, tana me hongë mërë buka për. Shbesoj kur që ka me orët puna, murrej për shok i muzikës me dikon. Ja, një ka, kjo është ka pak, dhëtë mjë përshtatë dhe pak emnet e misionet, a mo për një majkën po që ka pak i thëtë hajtë komë mësase, a që kënë ojë që ka qatë kumni, së në për një majkën, jëmë pak aut knej ka repi, vish kumni që pi reke, vë, dhe rastionis, po gucej ke zomi, po, që qërë si si jam refer, edhe të rrimirë, po të e ki pak naturën tjetër. Unë se këm atë targetin e ty në musha, ose me pas disa në me vetë. A ju, a? Unë e kënej për babë, për nonë, për vla, për mutër, që ka më ngusë dikosh, ose pse ka më ngusë dikon? Absolut. Ti veç dhejmë shumë. Jo, ka më dhe ritmike, me letën e ritmike është. Po veç edhe kja, pe të ka një fartime, dhe që është në gjatë, prejke më cenalisht. Mi bo me mesaj muzikat, ka në këtë mija. Tash kemi më këthy prap të projekti fundit, që am njive letë të bu, tash kemi më këthy prap të projekti fundit e kësi Shumë mirë. Leta, kënë e kishë vlerësu për shemëll prej kanktarve, me gjithë se cilje ka vlerën e vetë, dhe se cilje bëm punën e vetë, po që ti e kishë vlerësu për punën që e ka bo në karrierë? I kam pas shumë, po menoj do kënktarë të cilje të në maherët i kam dëgju, po me thonë drejten, nështë ta kur jem taku me ta, nuk më kanë lanë shumë për shtypjet mirë dhe nuk më ndoj që Ja vlenë me përmenë. E si fmi atërë, me cilat konga, i monë me në kongë, si fmi kërë ke knu që tha e këna isha. A ke pas në i kanktarë që e ke për cilë atërë se të ka pëlqyllë i ke knu kongë, kanktarë ose kanktare? Po, me thonë drejte nuk i di atërë konga, aman aman Gjermani u konë për në qatë ku kur unë si fmi, po... Jënë ko disa kongë të tjere, nështë është pak tashpalidit, të stacioni trenit e do, jënë ko në adin, ato pak, që ato më kanë mejtë pak si... Mësë më bëjnë me menet modhe, mësë më bëjnë vetën për janë. Ka posë dhe prej atyve, po krejtë që ka du me dollë të aja që apëm pytë të, është gjatë luftës, në shkum të doja jo në kemi në lëqen, edhe i kumë prej luftës, Gjini të rehek, letë si një, gjini të rehek, ka dole, kështë, të rehek, ja. Po, mirë, ti nështë, mirë është me shqiptu që nështë jemi të rehek, po, ikëm, se na, ma bukur. Këtë këtë shalë allë, ikëm. Ikëm krejtë, se ke situata që shke, edhe me dojen të shkutëm në lëqin, u konë dhe koha pak për me dollë me shqetit, aty ka qenë kënktarja, Hanën i këprejlaj, tashmo ka vite që nuk është në skinë. Një mes pas në animo, për ku me që e këngëtore? Nuk e di me sa e di une, e di që është në Amerikë, edhe po thë doja edhe ullemi, edhe e pim ka një pije. Edhe thë të mpu, ullem, edhe qatë qëfor të mpëlqej muzika, erdhë kamarjeri edhe pëpyti kamarjeri, thasha ka mundësi me dollë, me thonë këngëtarës, veç një kongë me kënu. Edhe ajo më këqyri me një farëshikimi e shumë pa lidhje. Po dhe me demek. Po si, kjo ko ka thmi, edhe me të vërtet nuk isha e veshne për me dollë në skenë, se na dullëm veç me më shetit pak edhe më këthy. Edhe shkoj e pyti, tha po, let vjen, dolla me kënu, kur dolla me kënu, po pysi në orkestra, tha cëllë notë për danë, thash, ama ce, ata bëjshë njënë me tjetër, naj, hajtë ce, dhe, se sto lidhja, për dinë kështë kur gjëheqë. Kur janë isa me kënu, që amë kosyri, që amë lëtonë, me të vërtet u habetën gjithë, ishë vitin 97, edhe une lash i kënova dy kongë, edhe pra vazhdova shkova të doja jem, me familje të mu bashkum. Ne esrit kanë ardhen edhe më kanë kërku... Të t'lip të shpia. Po, e kanë kërku dojen edhe kanë thonë në gjithë qysh kjo me ardhe dhe me kënu. Në kompjesë e programit. Po, më bo, me ku kemi kënu, ku jem të kënu na, ata e kanë posë restorantin e vetë.
Po, emni nuk e di se, se ka pos, se kum harru, se tash është me një emin krejt tjetër, është i njoftun, po s'kam nevoj me bo publike. Edhe aty kum kënu një 3 muj dit, bashk me hane, Nik Prejlaj, falem drej shumë, aja ma ka dhon një reportar dhe vetin, se erdhen edhe u morën vesh me ta, edhe kështu kum vazhdu po me nej. A përse, kur dënjeri me të përkrat, përkrat, si kur hona për shemull në atë rast. A ta bëjnë një pyetje po, të shëve ty? Që e jorti të unë antë të të tash? Po, shka gajlë, unë me ta bëhë ty. Masi edhe e roki që atem leta. Po. Pse gjithë kjo i një rim për artistat mbaj për artistat e ri? Se gjitha kur s'ku mujt, unë vetë jam artist i ri, s'ku mujt me kuptu pse. Masim vete... Se ti e ma i vjetër në këtë farë pune. Masim vete, unë menoj që nuk ka nevoj kur kush kërkan me njëru, talentin s'mun është me nëllë kërë, që shembol e leta për shembol që shku atë, a përde, në talent njërë, ja ka, ja ka dhonë zëvët, edhe të s'mun është me nëllë me këshirë kështë ku, se del që atë ta mërdhina, përde në taftu. Po. E kështë që nuk ka nevoj kur kush kërkan as me njëru, a me s'me munu se që ta ka dhonë zëvët, i kemi mri. Normal, me punu duhet njërë mja boj zmetin, jo si jone që punaj shumë pak, për dhe me punu pak ma shumë. Po, këta të vjetë, generata duhet me kuptu moshën, edhe duhet me lëshuren, generata, matreja, edhe jo me i ullë, për duhet me i përkro, për menim temin. Qashtu me ndaj edhe. Une i përkast tash kësoj generatës të mesme, për përbes, si me konë pak talent gjithë mund jetë, i përkroj, e që për fillimit. E vërtet është. Që e shambulli tjetër që orë në fillim, shalioni, se tash është mas më destitës. Fillimit mjatora, këto e këmë posë gjithmonë ofër vetit, gjithmonë bështetje. Edhe më kanë juftu me njerës tjerë. A mo shumë artistë të ri, shumë i një adin të folë, të thonë që më njëra i kjo, më njëra i ajë, jo së më lamë hinë studio kjo, jo së më leo ajë, abëden. Po mirë është njerë më së më nolë, më së më shgënyu të asë njone. Që studio ka bëllë, ta shë qërpezot, edhe gjonë vetë njeri këtë mundet. Edhe du të më punu fort në këtë drejtim, për me arritë aty edhe më smi thonë kur njëtë faleminderit kërkuj, edhe kjo është menoj që gjeja ma e mirë të një person, si të ti, si të onë, si të ajë tjetëri. Unë krejtë që ka muj me faleminderu, unë të thash njerës që më ka nejtë ofër, njëherë e kumë posë familjen temë, atëherë jë martu me Artanin edhe për krasin matë madhë ta që kam, edhe kur e kam ato ofër, bili me nëjë që i kam 2 kratë edhe vish muj me fluturu, kur sështë Artani ofër me, e jam pa 1 gra. Artani, menagjeri sukseshëm, u ka dhukës të? Artani përveç që është menagjeri sukseshëm, ka edhe plët pun tjera të sukseshme të cilat i bënë, po nuk doke. Në social shumë. Nej, se na jemi për publikun, jemi konë dhe kojshi me një hymje një 5 vjetë, po Artani më tradhëtaj realisht, veç kur një ditë sa nuk është Artani, edhe po vjen rallë mëna po. Leta, tekstet, merë shumë e tekstet dhe ma herë tha. Po. Dhe më thonë, a i diskutoni bashkë tekstet me Artanin me... Shumë herë i kur udhëtojna me Artanin bashkë, se zakonisht udhëtojna shpesh. Kena shumë brami në diaspor edhe e marrëm kërën, shkojmë pak edhe shetitëm edhe i krymë bramit që i kemi. Nëjherë më karanë dërmend gjatë udhëtimit në i tekst, edhe Artani më ka pyt letë ku e gjetë e bashkë që tekst, edhe nështë ta ma ka bo bajat edhe ku më lanë krejtë. Edhe tek shkru si o mirë gjithmonë me tekste, po zakonisht temat janë ato cilat one i përzgjedi personalisht vetë, edhe gjithmonë e diskutoj me Artani se nështëta mrena vitit t'i qoj 100 kongë. Edhe t'oj na për t'pilqen kjo, për t'pilqen kjo. Për ti mund është një kongën edhe maheret e cika kongë me bo gjdo muj, gjdo 3 muj, për nuk javlin. Si javlin. Bënë një kongë njëherë në vitë nështëta një kongë me tem e cila fletë shumë edhe menoj që është që aty ma mirë. Shaljan. Mas projektit parë, qysh janë i se monin mas projektit sukseshëm që ke? Qaj që i boni milionat më njerë. Në rruga, a janë i se njerëzit të na me të folë, me të njoftë ma shumë, me të thirë ma shpesh, ata që s'kanë njoftë. Qysh unë ishe të na pëja saj pjesë e këneja, bëdhen? Jo, mirë shumë. Komorë, pi filimit kërë ja kom njësë, komorë gjithmonë komente dhe fjallë të mira, pozitive, që a jom ka shtyja dhe për me punu ku jom dërisat. E k tekstet për tekste,
ti zakonisht i bën kryesisht më shumë vetë. Po, kejt. Edhe kësaj kongës, mirë se vjen o vloj, ja ke bu... Unë ja ke bu. Tekstin. Po. Edhe kongëve tjere ja bën vetë tekstin. Kejt. Edhe mu ma bën e tekst për shemë në jërë. U, ti më ke pa thonë mati. Këmë thonë mati, po ti jesë me moderim, me aktrim. Të shfridzur osnë në emision të i thonë. Ja, që publikisht, po thëmë që një tekst, një vime, lëzikë, kur dush e kipi me. O, zamër, fanë dhe e qëmë. Konga për po tri ove ka kalu një milion, shikime. Po, u dalë shumë kongë i mirë, shumë kongë i lezet, që me e pëlqyshme për publikit shumë. Se efte mu njëftu me letën me një darsë me në karar asti bashkë, ta nga ku majtë kontaktin me Artani, një këmë thonë që Artan me sëmë harra se një kongë i smetë këna me bo bashkë, dheri sa jërdë kohë edhe jërdë dita me bo. Leta, ma mirë kalën darsë ma në këna gjeqe, anë mbromje. Ose qëla është ma e letë, për shemëllë? Mendoj unë për vete është mendimi em, ka dhe që të shkoj kaloj mirë, se mundona me bo mirë, dhe normal, kur mundosh me bo mirë, diçka gjitha dalin mirë. Si në diskotekë, si në shisha, si në kanagjet, si në dosman, si sinetia, si babina, po menoj gjitha të janë të mira. E atë kanë dhëtë për shemëll ditën me kënu në i këna gjeqë edhe mbromje në dorsëm, e mu habita, mi angatru emne në anë i sana. Po, zakonisht i angatruj pak emnat, se e kam pak si vështërsi, edhe sa është... Të ja rusin e ti në dhondrët, se o konësit e ti. Jo, jo, nuk andodha, shtu bitë tash bilikrejt vënë e kemi pas një dosëm para dite edhe një mas dite, zakonisht nuk marëm sezon, dy dosëma, se se ngarkoj vetën, absolut. Gjithmonë du me konë fresket për dosmen e radhës që vjenë, po menojnë mbramje, edhe nuk du me konë ngarku me ditën, po masë jash sezonës, i patëm dy dosma, thashë mirë dita, kur shkova petë mbramje, thashë mirë dita, unë gatërova, edhe gjithmonë kritikusin matë madhe ka Martanin, edhe thëtë letë, si a thove em një zemër mirë, nuk e bënë e kështo, qështo. Pa të pëngarkesë, Artoni nuk delë vend të unë, atyve shko e ko atje për atje i të full, këllaj atje për... Gjithmonë, kër jemi live, mundët njëri me gabu, studjesar dush, mundë është me këthy edhe me përserit gabimin, po kër je live... Qështë ke konga live shtë? Po, nuk mundë është mi ikë do gabimet. Ose në kongë që e ka të preferu me Artoni, ose penzojmë në kush për muzikonta, ose kush kënë së të knoqet konga, ose me ka për... Ti nështë e ljullë, kështë gjafar të i thu ikë berë, që ti... Artoni, para se më marë mu, kanë dëgju shumë muzika anglisht, po ja ku më këthuj tripin, one, edhe tashin dëgjën edhe këtu kongë të mija, edhe jemi kejtë në regullë. Ska posë qore. Se ka po për qore, thjesht. Yes, qore s'ka posë. Jo, jo, jo. Këtë i thuj, në delë, qore s'ka posë. A, ja, ja, ma Artoni në nëngjim edhe Artoni është shumë i arsyshëm. Cile qoni marën, Saba? Kështu kërë qoni? Po menon me nxes... Po për me nxes, Saba heret. Saba heret. Kërë qot marën? Artoni, po edhe une nuk o që qohëm vën, se thmiti për cili për shkollë. Edhe Artoni në drejtimin e vetë, në punën e vetë, edhe krej dolin për shpije, une vazhdoj prapë gjumin, këta tjërë vazhdojnë punët të tjërë. Kofet kush i qëtë sabati, Artoni? Shumicën e rastë, Artoni ma shërben kofen, po vetë nuk umpijet nëse qëzë vetë. Po kur jeni bashkë, po thamë, atë thëtë Artoni letë, atë të qita kofen, a i thu ti? Jo, gjithmonë më thirë, letë të kofja është gati, apo vjenë, thamë po erda, ka mundësi edhe e kam një pikë dëpt, se nuk e di pse, të zbrit poshve të shkallve, a i gjithë mund Artoni o qito. Edhe sahar unë zbres të poshve shkallve, Artoni veç ma bënë, belit, edhe tranona. Edhe këto e gjithë mund është kjo pika e tina e dëpt edhe. Bënja një furën e ditë? Nuk po mëjë, s'po di qysh. Po këthjelë, bënja një furë, bënja diska,
Bën diçka me nodi, që është improvizuar diçka. S'po di, edhe unë kisha me nodi diçka vish në bashkëpunim me dikan se për vet. Po ne jam me bashkë jam marrën në far. S'po mujna. Ah, ja pra se më ne. S'po mujna. Edhe plus me xhiru. Po, a bja se të grus kohën? Ma shumë ajo mu. Sonë ka kuzhina dhe ka kafe, të knena hiç. Po kafe, jam e shpare atë burqita të burë. Po se di, unë s'ja kam haberë që thojnë plesë. Nuk ja kam hiç. Shka din me maru pe kuzhinës, Salem? Po jo be bashkë me me të vetë, në ashtë anaj së gjoka, anaj diçka e pregaditi vetë, atë din anaj vezë. A mo jo kështu anaj sanë. E kështu mi anaj sanë, kësi anaj menu, kështu jo, a? Ja, zdi, ba, ja, ja. Gjell, a din me maru? Ja kam lënë këtë gruës, punt. A din me maru gjell, përshamë? Jo, jo, vëlla, zdi. A i për pëzvove kërgja? Jo që pritoj anaj sanë, për nuk zdi se ku morë këtë farë punë në kërë këtë farë. Asha zdo të si ngushtu se e banë edhe fakti. Në ashta. Po tash kur për jetë vetë njeri të shpija, ma shumë për del jashtë po hanë edhe. Leta, kem në i rast interesant për i karrierës që të kam jetë menë, për shumë, në i që është pak ma komike, pak ma që të kujtuhet edhe halot kjeshet me qatë samë. Në vitin 2004 jemi konë diskotekë në Zvicër, edhe diskotekat kuptohet atje që janë pak më të mdoja, e diskotekë nuk egzistën më, e ka morë një amin krej tjetër. Shkova për punë të mija, tu këthy, jenë ka tri shkallë edhe jem rëdzu. Krejt publiki atë edhe ku mojt vetën i ku më shtri durët, këshë kur gjësë... Të e thonë avljatë, që shenë, se vëndëra me përshu pas të... Morra në thu që i thojmë na... A ne dhe këto sanë që ndodhe njën? Edhe që këj rast më ka ndodhë. A jetë i thonë vetit se da dhe që shërëzove? Nuk pi thamë heqë vetit se që ka dhe që ka ndodhë, ka ndodhë, atë nuk mund është me këthuj se shumë herë na thujna pare, po nuk në pytje pare, se edhe unë e kisha dhonë shumë pare, vish me gjbo, apë edhe në qatë punë, po nuk gjbo e të maje. Ja, mësja pare me gjbo, se e ki në kujtem një sen interesant. Dhe qaja më ka metën, se kujtes për mënej. E prejte e Shaljana, kem të shka interesant për këto vjetë? Në i sen komike, kështu që... Në cek, në i sen që është nështë dhe për me kjerë spedi, vjetë e komposë një koncert e komposë në Stuttgart, dhe kom pas me shku në Stuttgart, a unë i biletin e kom zërë për Minhen. U dhe është me odhësu në Minhen, të në me shku në Stuttgart. Se s'pat një avë që kesh në Minhen. Më rëndësi për Gjermani e këtë zërë të i shakolidhe. Po, po. A më nëjse një dy orëve që i bona të i shkuva për Minhen i Stuttgart. A të ka ndodhë për shemëll të e knu kongën, edhe në një ato këtë qëtë. Për që aty një kongëve që i kom bërë, ja, shumë herë kajën me muzikat mija, kur jëmë vetë. Po ti po, për në i publik. Aj, ja, së më ka ndodhë. Po dhe Rallë Me Lypin, për shamëll në koncert, Rallë Me Lypin kongë që jënë për të nonës veçantima Lypin a i herë, ose të babës. Ma shumë i këne i këtu ritmike që i kam. Me dosë ma qështë për tjetë? Mirë, si surpriz, tashtë u hi që jënë trend, si surpriz, mirë, dy vjetë e fundit kom pas mirë, tashtë kom edhe për 2023 në rezervime. Mirë, je? Mirë është super. Qmimi mirë, nëjse s'po të vesë savës? Mirë, mirë është. Letë që shi, me dosë ma mirë? Mirë, gjithmonë i më konë mirë edhe vazhdoj me konë mirë. Inshallah, gjithmonë keni më konë mirë. Prej vitit 2004, letë, gjithmonë e ke bu ka një album live, për kështu? Po, gjithmonë e kumë bo, kanë hecë mirë. Albumi 2004 së konë pak interesant, se e kemi bo aty për aty, se i thojmë. Edhe, sa të mhajtë përbojmë një CD, nëse delë mirë, delë mirë. Po, atë shumë për të posë sukses, sa që ka do që kam shku, e kam dëgju, edhe ko pje nuk kanë mujtë me bëha shumë, sa është kërku. A pritë të që vjetë në i lajfa në i sana? Apo i ka dollë pak asoj... Që normal, kanë ndru pak konat, kanë ndru pak... Stilet e muzikës ka pak, gjeneratat ka pak... Po, tashtje është edhe sa ki ti levërdime punu për lajfës e sa ki ti levërdime e bo një album. Unë mendoj që pak ra pandemija dhe i largoj gjithë, po mendoj sa i përket CD-ja. Edhe pi pandemi se anena nuk umbo album komplet, për kitë verë ku menu, po prapë se prapë letjet surpriz nëse del diçka e mirë, ka me dollë. Gjithmonë e kam fjallë me bashkëpunim me producentin, se në qovë se këngëtari më nuk o levërdi me punu, albumës e me punu një live, nuk e bëj. Sa?
Faleminderit shumë Leç që ke gjetë kohë. Të prifë të marra gjithmonë, pas shne gjithmonë. Bashkë me juve, inshallah gjithmonë. Faleminderit shumë. Për fundit, më tha diçka jam të përgatit se... Po, para Ramazanit besoj që kam kohë një projekt, diçka një temë interesant, qysh e njohin Shaljanin. Ashtu, edhe unë e pres një balad me lancu, po edhe një dy javë ditë. A ke bo klipin, Alo? Jo. Do më thonë, do të me bo klipin, tana... Po. Konga është e kryne, për fundu. E di kongën, në... A kënë digju kongën? E një në di kongën, e që shtë e më Sicilia. Sicilia, këmë e tartoni. Shumë mirë. Në ka përqy shumë, si e këmë një, këmë thonë hetashtë. Falim dirit. Si e këmë një, si e këmë një, tash, kjo hetashtë. Po dur t'i pota, di kënë zdi këmëtën. Pasha zotën, për juve rranë, për mu zahi, i kësh halëshu dur t'po është. Falim. Edhe i mësu mi moj dur t'nalt, t'u këqyrë ku i kom dur, thash ku i dash dur t'më. Na njerë dojmë lëshu reklamat në Sfant. Dujmë me ju falëndëru gjithë aty në Qenapon, me ju falëndëru shumë letës që ka gjithë ku marë, Shaljonit, orkestrit, edhe gjithë shqiptarve ku dhe që jonë, edhe ta një që na parqelin. Mi uru një avë të mbarë, një vikend të mirë, edhe me u taku pra për të mira në emisionin ashëm. Natën e mirë, miru papshim në emisionin e radhës, edhe ju lo me letën me përmbyllë emisionin sonta. Ku ka ma mirë si me përmbyllë emisionin me letën? Edhe natë përgëzojna për emisionin, isha la te të puna marë ashtu qysh te të dëshiran, edhe si te ki qef, se me të vërtet e meritan. Edhe mundet me thonë dikush që e kaftu letën në emision edhe pe livdan, po në asë një mënyrë nuk është aje se tash po dalim pak prej teme, se nuk jam shumë mediatike, po thjesht e bona respektin që të njo, se intervistat e mija mundet nuk më nimi po shpesh. E di, shumë fanderit që kështë të knatësi, fanderit të përme. Shaljan fanderit shumë. U gëzofë që gjithmonë edhe unë u gëzofë që i gjitha durët, që i këmë qitë për mitar. Ju lo me letin, ju raj një aftë, një vikend marë. Natën e mirë. Shumiri u të shurova, ngurbet jetën e kalova, ngurbet jetën e kalova, s'kejtë e botës me ty shkova. Shumiri u të shurova, me ty jetën kur kalova, me ty jetën kur kalova, s'kejtë e botës me ty shkova. Ram bam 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 bam. On këtë natë me ardhe, on këtë natë me ardhe. O fole ke shaman, i vish ka du me tane, i vish ka du me tane. O kushu ka namano, o gjithmon ka me kane, o gjithë më ka me kane. E si kur ti aman, o nana ma nuk pane. E si kur ti aman, nana ma nuk pane. We'll be right back.
ik në mleta, o jala pa pritese, o kresho qnino i nan, o tu me përshëndete, e kresho qnino ma. On natëm fale kesh. Ani doja pi qesëm apo keshëm ta? Qysh dush, folëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri qesh po kalen? Ves pi prej, ke qëto, ves po folëm e po keshëm. Edhe po shtita. Një laq i ri që ka dal fale kesh, a keni qatë i laq? Po, premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, Folekesh në DTV dhe kanalin tonë zyrtar në YouTube, Folekesh.